ايش لك حمل اخوك؟ Heshtja ndonjëherë vret më shumë se bombat apo lufta, sepse historitë e patreguara janë të destinuara të përsëriten. Zonja dhe zotëri, mirë se vini në ditarin ndërkombëtar, që prej 7 tetorit të kaluare deri në fund të tetorit të këtij viti, bilanci zyrtar nga Organizata e Kombeve të Bashkuara për luftën dhe sulmet e Izraelit në Gaza është mbi 43.000 persona të vrarë, prej tyre mbi 13.000 janë fëmijë, të gjithë të pafajshëm, gjithashtu edhe mbi 7.000 gra humbën jetën bashkë me mira, burra dhe të moshuar të tjerë. Mbi 100.000 janë plagosur dhe 10 struktura spitalore u rrënuan në themel. Miliona janë ata që rrezikojnë të vdesin nga uria. Shifra këto që tregojnë pak nga horrori që ndodh çdo minutë në një enklav të Palestinës të shkatruar thuajse plotësisht, tashmë të kthyer në ferrin më të keq mbi tokë. Zërat nga brenda Gazës na kanë treguar kushtet e mjerueshme me të cilat jetojnë, duke nisur nga mungesa e një strehe mbi kokë, ushqimi, uji i pishëm e deri tek pasiguria që e nesërmja mund të mos i gjejë të gjallë. Shumë na thonë se në fakt për ta shpëtimi i vetëm nga ky ferr mbetet vdekja. Kif hali? Kjo është kamar sob, një vogëlushe në Gaza që me plot kuptimin e fjalës mbart në shpin gjithatë çfarë ka mbetur në familjen e saj, motrën e vogël Samia. Në përpjekje për t'i shpëtuar ferrit të luftës dhe për ta çuar motrën e vogël në një strukturë për ta mjekuar, ecën në këmbë çdo ditë për 2 kilometra. Por këtë herë ajo ndihmohet nga një ekip humanitar. Jalla, atla, bi da khuda me aje. Dëshpërimi i tij erdhi pasi forcat izraelite bombarduan një treg ushqimor në qytetin e Gazës në qendër të enklavës palestineze, ku vran të paktën 5 njerëz. Në tokën e ferrit ka edhe nga ata që i afrohen vetë vdekjes si mënyrën e vetme për të mbijetuar. Kjo është tenda ime, e vendosur pranë varrezave. Shikoni sa e tmerrshme dhe frikshme është për fëmijët. Shikoni se si po jetojmë. Nuk kemi ushqime as ujë. Mbulohemi me batanie. Këtu jetojmë ne. Shikoni sa errësirë kanë varreza. Fëmijët e mi nuk kanë asgjë për të ngrënë apo për të pirë. Ata qanë gjithë natën pasi duan të hanë. Por ku mund ta gjej ushqimin për ta? Kjo është Ola Hamad nga Veriu i Gazës. Ne kemi qenë në kontakt me të prej ditësh teksa na ka rrëfyer. Historinë e saj tragjike se si familja ishte ndarë nga lufta, e cila ja shkatroi ëndrat, të shkuarën, të tashmen dhe të ardhmen, në pamundësi për të folur dhe e sëmur, na ka dërguar këtë letër. Unë quhem Ola Hamad dhe mbusha 25 vjeç, 6 muaj pas luftës së përmbytjes më 5 prill. Nëna ime më lindi në qytetin Khan Yunis, në jug të Rripit të Gazës, dhe jetova gjithjetën time në veri të Gazës deri më 15 tetor. Dita ime e fundit në Gazën veriore është dita e ndarjes. Unë po shkruaj historinë time tani, ndërsa rreth meje bien raketa, e zhurma e shpërthimit më dhemb mbi kokë. Kjo zhurmë nuk më është larguar që nga 7 tetori dhe makinerit e pushtimit po afrohen. Nuk e di edhe sa dita po orjet më kanë mbetur. Jeta ime para 7 tetorit ishte e bukur dhe gjithmonë ndjeva mirësinë e Zotit ndaj meje. Ai nuk më la kurrë. Un kam lindur në një familje të bukur dhe babai im ishte shumë i pasur, fal Zotit. Un kam qenë gjithmonë një nga më të mirët në shkollë. Pastaj Zoti deshi që të studioja kimin e aplikuar dhe më pas të diplomohesha. Në vitin 2021 nisa një punë që do ta dëshironte kushto dhe nuk u ndala këtu. Përfundova studimet për farmaci. Më pas erdhi lufta dhe shkatroi universitetin në të cilën studioja. Shkatroi të gjitha ëndrat e mia dhe shkatroi të kaluarën, të tashmen dhe të ardhmen time. Kur nisi lufta më 7 tetor, të gjithë e dinim se kjo nuk ishte si asnjë luftë tjetër, ishte ose vdekje ose fitore. Shtëpia e fëmijës tonë u bombardua dhe ne shpëtuam për mrekulli. Vdekja na ndiqte kudo që shkonim.
qëndruan vetëm 8 ditë në gazën veriore në shtëpinë time të madhe të bukur derisa u shkatërrua. Pushtuesi i hodhi mbi ne flet palosje se gaza apo evakuohej dhe duhet të shkonim në Rafa. Ne refuzuam këtë, por baba im, Zoti ruajt, kishte frikë për ne. Ai na kërkoi të iknim në jug të Ripit, në Rafa. Unë, nëna ime, motra ime dhe vllai im i vogël ikëm nga gaza veriore. Nuk e dija që kjo ishte lamtumira e fundit për gjyshin tim që ra dëshmor dhe për shtëpinë time që u shkatërrua. Edhe sot e kësaj dite e vuaj momentin e ndarjes. I thash lamtumir babai tim dhe dy vëllezërve të mi me lot dhe ankth, dhe besuam te Zoti dhe shkuam në Rafa. Rrugës në Salah al-Din, një kamion dhe dy makina para nesh plot me njerëz të zhvendosur si ne, që shkonin në Rafa, u bombarduan. Ne shpëtuam përsëri. Pas dhjetra dëshmorë të shpërfytyruar para syve dhe nuk e harroj kurrë atë ditë. Arritëm në Rafa dhe vendosëm çadër në një zonë të quajtur Tal al-Sultan. Nuk mund të ta përshkruaj jetën tragjike brenda çadrave. Nuk u përshtata kurrë, rrash në depresion. Vazhduam të prisnim që lufta të mbaronte dhe të ktheheshim në shtëpi. Pastaj papritmas morëm lajmin se shtëpia jonë ishte bombarduar. Nuk kishim asnjë kontakt me baban, gjyshin dhe vëllezrit në gazën veriore. Prita me ditë derisa dëgjuam zërin e tyre dhe ata ishin mirë, fal Zotit. Më pas, ata qëndruan në shtëpinë e xhaxhit tim derisa kanë mbërritur makinat e pushtuesve. Ne humbëm kontaktin me ta për 11 ditë, sikur të ishin 11 vite më janë dukur. Çdo ditë kalonte si një makth, derisa pam foton e parë në internet kur automjetet e pushtuesve mbërritën në veri të Gazës dhe arrestuan të rinjt e ju hoqën rrobat. Fotoja ishte pranë shtëpisë së xhaxhit tim ku jetonin babai, gjyshi dhe vëllezrit e mi. Në atë kohë mi ishte thyer zemra dhe isha i sigur se babai dhe vëllezrit e mi ishin me ta. Vazhdova të shikoja foton dhe t'i kërkoja, por nuk i gjeta. A i vran? A i arrestuan? Ku janë? Pse nuk u shfaqën në foto? Ditën e 10, ndërsa po shikoja video në Instagram, gjeta babain të zhveshur dhe duke folur me ushtarin me një trimëri të papërshkrueshme. Babai im është shumë i guximshëm dhe nuk ka frikë nga asgjë. Vëllai im ishte ulur përballë dhe ai gjithashtu ishte zhveshur. Por për fat keq, vllai im nuk është trim si babai. Zemra më thyhej pa pushim. E pash videon dhe po shikoja babain tim dhe mendoja, a do ta shoh përsëri? Dihesha e vetmuar dhe e tjetërsuar. Qaja shumë dhe prisja një telefonat apo ndonjë shenjë apo ndonjë lajm që do të dëgjoja për ta. Doja që dikush të më gënjente dhe të më thoshte se ata ishin mirë, që zemra ime të qetësohej. Më pas mora një mesazh zanor në ditën e 11 nga babai im në Messenger. Dhe i më tregoj se ishte mirë dhe se pushtuesi i mankuar i arrestoj. U hoqi rroba dhe i çoi në breg të detit për 2 ditë, pa ngrënë e papir, në muajin shumë të ftohtë të dhjetorit. Pavarësisht gjithë kësaj, shqetësimi vetëm i babait tim ishte se a ishim mirë ne. Gjyshi im pas se çfarë ndodhi me ta dhe më pas shëndeti i tij u përkeqësua. Gjyshi im përjetoi nakba, spastrimin etnik, në vitin 1948 dhe dëshmoi luftën e përmbytjes në 2023 dhe vdiq në të. Në moshën 92 vjeçare. Ai vdiq nga mbytja nga era e gazit dhe fosforit kur ndodhi bombardimi i prantij më 16 dhjetor dhe u varros në shtëpi. Ne këtu në Rafah mësuam se gjyshi im ra dëshmor pas 3 ditësh për shkak të një ndërprerje komunikimi. Kemi qarë shumë, aq sa zemra na dhimbta. Më pas e morëm lajmin për martirizimin e kushërirës sime për shkak të mungesës së mjekimit për të, sepse ishte sëmurë me kancer. Çdo ditë dëgjonim lajmin për vdekjen e njërit prej të afërmve dhe fëmijëve tan. Njerëzit po vdisnin nga uria në veri të Gazës. Familja ime atje po përjetonte një zi të vërtet buke. Nga ana tjetër këtu në Rafah ka ushqim, por nuk mundëm të blinim për shkak të çmimeve të larta dhe nuk kishim para. Ne po jetojmë ditët më të këqija të jetës sonë këtu në kampin e të zhvendosurve. Çdo gjë e marrim me vështirësi ose nuk e marrim fare. Ushqimi dhe uji nuk janë gjithmonë në dispozicion. Ne ham vetëm atë që na mban gjallë. Nuk ndihemi kurrë të ngopur. Ne kishim tokat më dha bujqësore që përmbanin të gjitha perimet dhe frutat që mund të imagjinoni dhe Zoti i bekoi. Ne shpërndanim perimet dhe frutat e të afërmit dhe fëmijët, por shtëpia jonë e madhe u bombardua dhe tokat bujqësore u rrënuan me buldozer. As kafshët nuk i kursyen. Të gjithë u bombarduan nga pushtuesi mallkuar. Këtu babai humbi gjithçka. Ka 2 ditë që bombardimet nuk kanë të ndalur asnjë minutë. Masakrat përsëriten, fëmijët vriten dhe mbesin jetim. Gratë mbeten të veja, dhe sot një prej dhe ra në shkollën pranesh, dhe pati dhjetra dëshmorë dhe të plagosur, kështu që njerëzit këtu detyruan të iknin përsëri në mawasit të Kan Yunis. Tani unë jam këtu në Rafa, vetëm. Më mungon babai dhe vëllezrit e mi, dhe raketat bien rreth meje, duke bombarduar çdo minutë.
nuk mund të shpëtoj familjen për munges parash. Ne jemi këtu duke pritur vdekjen, por vdekja është shumë e mirë të vi shpejt se sa ta presim atë. Unë nuk dua të jem vetëm një numër. Kam synime të mëdha në jetë. Unë dua të jem farmaciste dhe të shërbej popullit tim. Motra ime dëshiron të përfundoj studimet në fakultetin e mjekësisë dhe vllai im i vogël dëshiron të përfundoj karrierën e djersimore, dhe kjo është e drejtë e të gjithëve. Dhe nëna ime dëshiron të jetë krenare për ne, dhe që ne të qëndrojmë gjithmonë pranë saj. Na kujtoni gjithmonë. Nëse humbim këtë jetë, lutuni për ne. Fakt situata është shumë më e rënduar se sa ajo që tregojnë numrat. Deri tani mendohet që janë rreth 43.500 palestinezë të vrarë vetëm në Gaza, pa përfshirë tu edhe palestinezë të vrarë në bregun perëndimor. Po ashtu janë rreth 102.000 palestinezë të plagosur drejt për së drejti nga sulmet e Izraelit. Këto numra natyrisht nuk tregojnë situatën e plot, pasi mendohet që ka edhe viktima të tjera të paregjistruara. Këto janë viktimat që kanë mundur të regjistrojnë autoritetet në rripin e Gazës. Dhe vetëm qofse shohim këtë numër, ne kemi të bëjmë me pothuajse 10% të popullsisë, të cilët ose janë vrarë ose janë të plagosur. Pra çka na tregon për një gjenocid të hapur në rripin e Gazës. Historitë të ngjashme janë me qindra dhe mijëra çdo ditë, ku njerëz dhe voglush të pafajshëm mbetën të vetëm në atë tokë ferri. Sikur kushtet e mjerueshme humanitare në rripin e Gazës të mos mjaftonin, Izraeli do të merrte një vendim që ka gjasë të përkeqësojë edhe më tepër jetën e civilëve deri në nivelin e pajetueshëm. Në majorancë të madhe, Parlamenti i Shtetit Hebre miratoi një projekt ligj për të ndaluar veprimtarinë e Agjencisë së Kombeve të Bashkuara për Refugjatët palestinez, një veprim shumë i kritikuar nga vetë OKB, por edhe aleati më i madh i Izraelit, Amerika. Shqetësimi kryesor është se miliona palestinez që jetojnë nën pushtim mund të vuajnë nga uria dhe mungesa e konsiderueshme pajisjeve jetike, përfshirë medikamentet. Ne kemi një popullat këtu që është gjunjëzuar duke kaluar në përmjerim dhe vuajtje absolutisht të patregueshme. UNRWA apo luan një rol të paprecedent për çdo organizat tjetër humanitare kudo në botë, duke pasur parasysh shtrirjen e mandatit ton, i gjithë sistemi humanitar këtu mbështetet çdo minutë të çdo dite tek agjencia OKB-s për refugjatët palestinez për të ofruar shërbime për 2 milion njerëz që jetojnë në kushtet më të këqija të mundshme. Gjatë 12 muajve të fundit, UNRWA ka ofruar ndihmë ushqimore për 1.9 milion njerëz për 90% të popullsisë së Gazës. Ne po ofrojmë strehim për qindra mijëra njerëz që jetojnë brenda dhe përreth shkollave tona. 60% e të gjitha konsultimeve shëndetësore në Gaza kryen nga personeli i UNRWA-s. Që prej 7 tetorit të vitit kaluar, 38 fëmijë izraelit janë vrarë, 13.319 fëmijë janë vrarë në Gaza, 786 prej të cilëve më të vegjël se 1 vjeç. 165 fëmijë humbën jetën në bregun perëndimor. Fëmijët nuk janë terrorist. Pyes veten se çfarë do të ndodhë me 1 milion fëmijët në Gaza. Ç'do të bëjnë ata në harkun kohor të 20 viteve? Nëse agjencia OKB-s për refugjatët palestinez nuk është në gjendje të operojë, ka të ngjarë të shihni kolapsin e sistemit humanitar në Gaza. UNICEF do të bëjë efektivisht i paaft për të shpërndar furnizime. Këtu po flas për vaksinat, po flas për rrobat e dhimbrit, po flas për pajisjet higjienike, ato shëndetësore, ushqimin terapeutik për keqëshyrjen. Ne e dim se përsëri po trokasim në derën e uris. Kjo do të thotë se është gjetur një mënyrë e re për të vrarë fëmijët. A new way has been found. Natyrisht që komuniteti ndërkombëtar është një entitet abstrakt. Do duhet të ketë institucione konkrete, aktor konkret që do duhet të ndalojnë Izraelin. Në rastin konkret, ky entitet abstrakt që ne e quajmë komuniteti ndërkombëtar institucionalizohet nëpërmjet organizatës Kombeve të Bashkuara. Organizata e Kombeve të Bashkuara, përfaqësia e saj, UNRWA, është pallë non grata nga Izraeli dhe OKB është e pafuqishme që të kufizojë veprimtarinë e Izraelit. Pse? Sepse OKB është një organizatë ndërqeveritare dhe që reflekton vullnetin e atyre shteteve që e përbëjnë Organizatën e Kombeve të Bashkuara. Dhe natyrisht që shtetet më të fuqishme që janë edhe në përbërje të OKB-s janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Kina, Rusia, kështu me radhë.
dhe në rastin e Shtetit Bashkuar të Amerikës, ne nuk shohim ndonjë vullnet për të kufizuar sjelljen e Izraelit në konfliktin me palestinezët dhe në mënyrë të veçantë për t'i dhënë fund genocidit që Izraeli po ushtron në rripin e Gazës. Me paqen që nuk duket askund në horizont, madje as si një hije në formën pushimi, palestinezët po zhytën në dëshpërim. Shuarja e mundshme e ngjyrit mbrojtës. Agjencisë OKB-s për refugjatët rrezikon ta zhytë enklavën edhe më poshtë ferrit. Gjendja e mjerueshme humanitare në Gaza kërkon një përgjigje të mënjehershme dhe gjithëpërfshirëse nga bashkësia ndërkombëtare. Blokada, mungesa e burimeve jetike dhe vuajtjet e përditshme të popullsisë civile janë dëshmie një krize që nuk mund të vazhdojë të shpërfillet. Çdo ditë që kalon pa zgjidhje rrit dhimbjen, frikën dhe pasigurinë për një popull që kërkon të jetojë me dinjitet. Por për te i tragjedis, a ekziston ende një shpres për të ardhmen, për paqen, për të gjithë? Duhet këtë një armë pushim, i cili do duhet të arrijet ndërmjet palve, të vendosen trupa ndërkombëtare me urgjencë në Gaza, të jepet ndihma e parë humanitare, çka është e domosdoshme, sepse pasojat e kësaj lufte nuk janë vetëm vrasjet dhe plagosjet e drejtë për drejta, por viktimat do t'jen edhe ato që do të vijojnë mbas mbarimit të luftës, sepse Gaza është bërë pothuajse një vend i pabanueshëm, një ferr siç e kanë përshkruar edhe vet banorët e Gazës. Se si mund të zgjidhet, kjo është një pyetje shumë e vështirë, pasi Izraeli nuk ka treguar asnjë lloj shenje për të ndaluar agresionin në rrypin e Gazës, po ashtu edhe agresionin në Liban, numri viktimave të cilit po rritet nga dita në ditë. Natyrisht që e vetmja mundësi mbetet se çfarë do të ndodhë mbas përfundimit të zgjedhjeve në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Nëse do të kemi një rezultat të qartë që favorizon njërin prej kandidatëve, qoftë president Trump apo zëvendës presidentin Harris, ndoshta mund të gjendemi në kushtet për të krijuar një lloj qartësie në zgjidhjen e konfliktit në ndërmjet Izraelit dhe Hamasit. Por nëse do kemi një rezultat zgjedhjesh, ashtu edhe siç pritet, të paqartë dhe të ngushtë ndërmjet dyja palëve, atëherë natyrisht që edhe konflikti në Izrael do të vazhdojë më tutje, pa patur një dritë në fund të tunelit. Politika nuk mund të lihet jashtë këtij ekuacioni, pasi është sektori që ka prodhuar këtë situatë mjerimi dhe lufte në tokën palestineze. Pyetja që vjen natyrshëm në këtë situatë, ku gjysma e rripit të Gazës është rënuar me themel nga ushtria e Izraelit, është se cili do të jetë hapi i radhës, si mund të bëhet paqe për të gjithë, veçanërisht për palestinezët që më dekada kërkojnë tunjet e drejta për të ekzistuar dhe tashmë me dëshpërim, kërkesa kryesore e tyre është që të mbijetojnë. Ashtu siç kanë dokumentuar dhe raportuar një seri institucionesh ndërkombëtare, përfshi këtu edhe dy prej organizatave më të rëndësishme të drejtave të njerëzit, siç është Human Rights Watch dhe Transparency International, shteti i Izraelit është një shtet apartheidistik, në kuptimin që është një shtet që garanton liritë dhe të drejtat e barabarta të qytetarëve izraelit që janë hebrejnë, por që qytetarët e tjerë të brekut perëndimor dhe të rripit të Gazës, që janë territore të pushtuara, nuk kanë të njëjta të drejta të barabarta me shtetasit e Izraelit. Po ashtu edhe qytetarët palestinez të shtetit të Izraelit nuk kanë të njëjta të drejta me qytetarët hebrejt të shtetit të Izraelit. Në këtë kuptim, Izraeli është konsideruar si një shtet apartheidistik, pse sepse synon të mbetet një shtet i hebrejve. Pra, jo një shtet që garanton të drejtat barabarta për gjithë qytetarët. Për të ruajtur natyrën hebreje të shtetit, natyrisht që Izraeli nuk mund t'ju japë të drejtat të barabarta arabëve palestinezë. Dhe në këtë kuptim ka ose do t'i mbajë të nënshtruar dhe të mbajë në këmbë një shtet apartheidistik dhe që do jetë gjithmonë i kritikuar nga komunitetin ndërkombëtar dhe që do ketë një konflikt permanent sepse palestinezët nuk do të pajtohen asnjëherë me këtë lloj realiteti politik, ose do të spastroj etnikisht palestinezët duke e shndruar kombin palestinez
në një minoritet jo shtet formues, pra do jemi në kushtet e një minoriteti që nuk përbën rrezik për natyrën hebreje të shtetit Izraelit, ose do të kemi zgjedhjen e cila do të ishte zgjedhja më optimale, por më e vështira për të arritur, zgjedhjen me dy shtete ku kanë këmbgulur edhe komuniteti ndërkombëtar në tërësi dhe që mbështetet kryesisht nga shumica, besoj nga shumica e palestinezve, por që ka një mbështetje relativisht më të vogël dhe në zvoglime sipër nga ana e izraelitëve. Keni parasysh që në mënyrë të veçantë qeveria e Netanyahut është përpjekur të bëjë çështë mundur që zgjidhja me dy shtete të dalë jashtë hartës së diskutimeve dhe ta bëjë praktikisht të pamundur zgjidhjen me dy shtete. Ne kemi parë që ngulimet hebreje në brekun perëndimor kanë ardhur duke u rritur. Breku perëndimor është fragmentuar në atë farë mënyre që pothuajse është e paqëndrueshme të krijohet një shtet i mëveçëm palestinez pa largimin e kolonëve izraelit. Po ashtu në rripin e Gazës po bëhet një situatë pothuajse e pabanueshme. Në këtë pikpamje zgjidhja me dy shtete praktikisht është bërë e pamundur, megjithse do të ishte e vetmja një zgjidhje që do t'u jepte dinjitet të dy popujve, qoftë popullit hebre në Izrael dhe popullit palestinez në bregun perëndimor dhe në rripin e Gazës. Por në kushtet aktuale, një zgjidhje e tillë është thuajse inekzistente dhe e pamundur, prandaj dhe nuk ka asnjë shpresë për një zgjidhje të qëndrueshme të konfliktit që po shpalloset ndërmjet Izraelit dhe palestinezëve.